Mund të konsumoni alkohol për festat e fundvitit, por jo të drejtoni automjetin. Radarët për monitorimin e shpejtësisë janë instaluar në të gjitha rrugët kryesore kombëtare, duke filluar nga KH-n e deri në javën e parë të vitit 2020. Konkretisht në të gjitha akset rrugore janë vendosur radar për matjen e shpejtësisë për drejtues të mjeteve të cilët lëvizin tej normave. Ndërkohë, edhe janë vënë në funksionim të gjitha asetet që kemi ne për sa i përket matjes pije alkolike me drage. Për shkak të fluksit të shtuar ditët e fundit për festat e fundvitit, në të gjithë territorin e vendit ka masa shtesë të policisë për përndalimin e aksidenteve rrugore. Drejtori i policisë rrugore në policinë e shtetit Edmond Targaj theksoi se në të gjithë vendin kanë hyrë një numër i madh automjetesh, duke sjell edhe rëndim të qarkullimit. Në të gjitha pikat tona kufitare ka një fluks të shtuar mjetësh. Deri dje janë rreth 70.000 mjetë shtesë të hyrë në territorin e Shqipërisë. Monitorimi i uniformave blu do të kryhet edhe në zonat urbane dhe rurale, pasi një pjesë e mirë e shkeleve të qarkullimit kryhet pikërisht në ato rrugë. Po të gjitha akset kryesore që lidhin kryesisht qytetet kryesore të Shqipërisë me pikat tona të kalimit kufitar, do të ketë masa shtesë të qarkullimit rrugor, por dhe qytetet kryesore siç janë Tirana, Elbasani, Durrësi, Fieri, qytetet e mëdha të Shqipërisë, të cilët do të festojnë, por dhe qytetet e tjera do të ketë fluks banorësh, lëvizësh dhe mjetësh, ndërkohë do të ketë edhe punoj shtesë në qoftë në qytete, qoftë edhe në zonat rurale. Si pas Targajt, në përkesimin aksidenteve rrugore me pasoj fatale, në shumë raste fajtor kanë rezultuar edhe këmsorët, biciklistët dhe drejtuesit e motorcikletave.